Breshëri Kallashnikovi ndaj shtëpisë së prindërve të gazetares Klodiana Lala. Policia e merr në mbrojtje, ndërsa gazetarja thot se ngjarja lidhet me detyrën e saj. Politika dhe shoqatat e mediave dënojnë aktin dhe kërkojnë zbardhjen e krimit sa më parë. Denar Biba reagon pas sqarimit të gjykatës së Strasburgut të dhënë për TV Klan për bisedën e përgjuar mes tij dhe gjyqtarit Ledi Bianku, duke thënë se qëndrimi i saj tregon se nuk bëhet fjalë për shantazh. Opozita e lexon ndryshe sqarimin. Kryeministri Rama vlerëson me nota maksimale sezonin turistik të këtij viti për sigurinë, pastërtinë dhe cilësinë e shërbimit dhe paralajmëron kontrollet përbashkëta me Greqinë në pikat kufitare për të lehtësuar lëvizjen e turistëve. Komiteti për Lirisë Civile në Parlamentin Evropian voton në favor të liberalizimit të vizave me Kosovën. Eurodeputetja Tanja Fajon thotë se qeveria e Prishtinës i ka përmbushur kushtet e vëna nga Brukseli. Thuaj se gjysma e shqiptarëve nuk shkojnë rregullisht tek mjeku dhe dentisti. Anketa e cilësisë së jetës e kryer nga Komisioni Evropian arrin në konkluzionin se qytetarët shqiptar kursejnë kur bëhet fjalë për shërbimet shëndetësore. Teknologjia mendoi se do të lehtësonte punën, por sipas një studimi të kryer në Britaninë e Madhe, ajo i ka shtuar orët e punës. Studimi përllogarit si punë çdo email, mesazh apo komunikim tjetër elektronik që lidhet me punën. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni i lajmeve të orës 15:30. Shtëpia e prindërve të gazetares Klodiana Lala është sulmuar me armë nga persona ende të pa identifikuar në orët e para të mëngjesit të sotëm. Plumbat kanë rënë mbi murin e jashtëm të shtëpisë, në pjesën ballore të saj dhe në disa dhoma, por fatmirësisht pa prekur asnjë nga personat që gjendeshin në shtëpi. Në atë kohë në banesë gjendeshin prindërit, vëllai dhe dy vajzat e vogla të gazetares së bashku me dy miq të familjes. Sipas policisë, ngjarja ka ndodhur në orën 3 pas mesnate. Gazetarja sqaroi në një komunikim me kolegët, duke thënë se ajo dhe familjarët e saj nuk kanë asnjë konflikt personal. Dyshoi se sulmi vjen si rezultat i punës time si gazetare. Këtë profesion e kam ushtruar me ndershmëri e profesionalizëm ndër vite dhe do vazhdoj ta ushtroj këtë detyrë me të njëjtin përkushtim pavarësisht gjithçkaje, shprehet ajo. Policia e ka marrë në ruajtje gazetaren dhe familjen e saj dhe po vjon hetimet për të hedhur dritë mbi këtë akt të rënd kriminal. Kryeministri Edi Rama ka reaguar menjëherë pas publikimit të lajmit se shtëpia e gazetares Klodiana Lala është sulmuar nga persona të pa identifikuar me breshëri plumbash gjatë natës e pa tolerueshme barbaria mbi shtëpinë e gazetares Klodiana Lala, shkroi Rama në Twitter, duke shtuar se ngjarja duhet zbardhur sa më parë dhe strukturat e shtetit janë të angazhuara maksimalisht. Rama thot se mbështet dhe inkurajon Klodiana në këtë moment kritik dhe se pret me padurim dëshkimin e keqbërësve. Aktin e rënd e ka dënuar edhe presidenti Meta, i cili thot se i shpreu solidaritet gazetares në një bisedë telefonike, duke inkurajuar të vijojë misionin e saj pa u trembur dhe shantazhuar nga askush. Edhe presidenti kërkon nga organet ligjzbatuese zbardhjen e ngjarjes. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e ka konsideruar një akt mafioz sulmin ndaj gazetares Klodiana Lala. Ai tha se ky është një tregues se si krimi i lidhur me qeverinë kërkon t'i mbyll gojën medias. Ndjekim një pjesë të reagimit të tij. Një gazetar që zbulon lidhjet e mafjas me pushtetin është sulmuar me armë. Mesazhi mafioz për gazetaren është i qartë, se kush del nga rreshti, kush nuk i bindet urdhrave, kush shqetëson qeverinë, kush nuk i bindet sundimit krimit, e ka fundin e shpejtë. Dua të shpreh vendosmërisht mbështetjen time dhe të Partisë Demokratike për Klodiana Lalën, familjarët e saj, për çdo gazetar të papërkulur nga krimi, të pabler nga kjo qeveri, që prej 5 vitesh nuk qeveris, por bashkë qeveris me krimin. Sulmi me armë ndaj gazetares Klodiana Lala, e cila së fundmi denoncoi dhe nxori në dritë lidhjet e ngushta të deputetit Edi Ramës Jurgis Çyrbja me bandën e Emiliano Shullazit janë tregues se me Edi Ramën krimi ndjehet
i paprekshëm. Edi Rama të lërë lot të krokodilit dhe gjej autorët e sulmit mafios me armë kundër gazetares Klodiana Lala. Sot kam edhe një mesazh për Edi Ramën. Do të mbash ti përgjegjës i vetëm nëse gazetares Klodiana Lala, familjes saj, çdo gazetari që nuk ha bukën tënde, apo çdo opozitari me qeverinë tënde i preket qoftë edhe një fije floku nga horrat dhe krimi që ke nën urdhrat e tua. Shoqata e mediave elektronike shqiptare, shoqata e gazetarëve profesionist, Lidhja e gazetarëve të Shqipërisë dënojnë me ashpersinë më të madhe sulmin me armë ndaj gazetares investigative Klodiana Lala. Në një deklaratë përbashkët të tyre thuhet se breshëria e plumbave e lëshuar mbi shtëpinë e saj është këmban alarmi që bie fort për rrezikun që u kanoset gazetarëve në kryerjen e detyrës së tyre të përditshme. Ky është një sulm i paprecedent kundër një gazetareje që ka guxuar të denoncojë rastet korruptive e kriminale si dhe kundër gjithë medias dhe fjalës së lirë. Plumbat ndaj banesës së gazetares janë një tentativë për të friksuar dhe për t'i mbyllur gojën gazetares Klodiana Lala dhe çdo gazetari tjetër në vend që guxon të hedhë dritë mbi ngjarje kriminale dhe afera të dyshimta, thuhet në deklaratë. Shoqata e gazetarëve i kërkojnë policisë së shtetit të veprojë me të gjithë forcën e saj për të hedhur dritë sa më shpejt mbi këtë ngjarje, një prej më të rëndave në vitet e fundit dhe për të vënë para drejtësisë autorët. Angazhimi i policisë për të kapur autorët e këtij akti kriminal është edhe një provë që shteti është në anën e gazetarëve dhe jo të atyre që sulmojnë atë, mbyllet deklarata. Ndërkohë në këtë momente ne do të lidhemi drejt për drejt me gazetarin tonë Xhevair Xhabina, i cili ndodhet në vendin e ngjarjes, pikërisht në shtëpinë e prindërve të gazetares Klodiana Lala, i cili ka mësuar dhe detaje të reja. Xhevi, të përshëndes, çfarë ke mësuar detaje të reja deri tani për këtë ngjarje të rëndë? Përshëndetje Anjola, atëherë për disa orësh ndodhemi në shtëpinë e prindërve të gazetares Klodiana Lala. Duhet thënë që kemi komunikuar me një pjesë të familjarëve të saj, pasi gazetarja në këto momente nuk ndodhet në shtëpi. Duhet thënë që edhe familjarët që kanë qenë në banesë në kohën kur ka ndodhur ngjarja nuk janë të qartë se në çorr ka ndodhur fiks sulmi ndaj shtëpisë. Janë gjithsej 6 plumba që janë qelluar drejt banesës. Vetëm në orët e para të mëngjesit familjarët e kanë konstatuar që drejt shtëpisë së tyre është qelluar me armë. Në këtë moment kanë njoftuar policinë, e cila ka mbritur në kohë rekord pranë banesës së familjarëve të gazetares Lale. Kanë këshyrur të gjitha provat në vendin e ngjarjes, kanë marrë në pyetje familjarët e saj. Nuk janë të qartë se çfarë fshihet pas kësaj, por në një reagim të saj gazetarja Klodiana Lala ka thënë që nuk ka asnjë konflikt tjetër, as ajo as familjarët e saj, dhe gjithë kjo që ka ndodhur lidhet me detyrën e saj që ka ushtruar gjatë gjithë kësaj kohe si gazetare e kronikës. Duhet thënë që familjarët kanë qenë të trembur, pasi në momentin ku ka ndodhur sulmi në banesë kanë qenë 2 vajzat e vogla të gazetares Klodiana Lala, vëllai i saj, prindërit e saj, si dhe 2 miq të saj, të cilët kanë qenë vizitor në banesë. Duhet thënë që kemi pasur komunikim me Klodin dhe na ka thënë që gjithçka lidhet me detyrën e saj. Nuk ka asnjë konflikt tjetër, as ajo as familjarët e saj. Xhevi, nga çfarë distancë është qelluar? Mund ta kesh idenë apo ke marrë informacion, kanë qenë afër autorët apo kanë qelluar nga një distancë e largët? Atëherë nga rruga kryesore deri në hyrje të banesës së Klodianës është rreth 20 metra, nuk është më shumë se 20 metra. Nuk dihet nëse sa persona kanë qenë, 1 apo 2, por dyshohet që është qelluar nga një makinë. Megjithatë kjo mbetet për të konfirmuar, pasi nuk ka dëshmitar të cilët të vërtetojnë këtë hipotezë deri në këtë momente, duhet thënë, pasi ende janë duke u kthyer, duke u marrë dëshmi, duke u kthyer prova, por edhe ndoshta edhe ndonjë kamera sigurie që lidhet me rrugën ku ka ndodhur ngjarja. Xhevi, unë falenderoj për raportimin. Do
Vërtet si më tej është lexuar në mënyra të ndryshme sqarimin që Gjykata e Drejtave të Njeriut në Strasburg dha një ditë më parë për TV Klan për çështjen e audiopërgjimit Bianku Biba. Nënkryetari i KQZ-s Denar Biba tha se gjykata konfirmoi pretendimet e tij, por sipas opozitës reagimi i gjykatës së Strasburgut tregoi se qeveria ka punuar kundër interesave të ish-pronarëve. Reagimi i gjykatës së Strasburgut në përgjigje të interesit të televizionit Klan për Denar Bibën është i mjaftueshëm për të dëshmuar se ai as e ka shantazhuar dhe as i ka bërë presion mikut të tij, antar të gjykatës së Strasburgut, Ledi Biankut. Termi i përdorur nga Bianku, qëndrimi pa përshtatshëm, kur informoi për takimin kreun e gjykatës Dean Shpilman, sipas Bibës, do të rrëzohej nëse do të publikojë biseda e plot. Ka konfirmuar variantin tim të së vërtetës. Gjykata pranon referimin e antarit saj për një qasje të papërshtatshme, pra jo ndikim, aq më pak shantazh. Më vjen jashtëzakonisht shumë keq që zoti Bianku nuk e ndau me mua në atë moment këtë qasje të tij, ta ndërpriste bisedën. Një tjetër provë në favor të tij, Biba cilson dhe mos reagimin e gjykatës së Strasburgut në vitin 2014, kur Ledi Bianku njoftoi kryetarin e saj për këtë kërkesë të papërshtatshme. Fakti që gjykata e Strasburgut nuk reagoi, nuk mbajti asnjë lloj qëndrimi ndaj shtetit shqiptar, tregon se sa i parëndësishme ishte kjo bisedë. Biba thot se arsyet e publikimit të audiopërgjimit janë për ta shantazhuar politikisht në detyrën e nënkryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ndryshe lexon Partia Demokratike qëndrimin e zëdhënësit të gjykatës së Strasburgut, që sipas saj konfirmoi presionet e qeverisë. Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut konfirmoi dje zyrtarisht se qeveria shqiptare ka tentuar të ushtrojë presion dhe ka konsideruar të papërshtatshme këtë ndërhyrje. Çdo gjë tjetër, çdo deklaratë tjetër nga ana e qeverisë apo prokurorisë është propagandë. Deputetja Tabaku shton se qeveria ka bërë çdo përpjekje për të penguar dëmshpërblimin e ish-pronarëve, por në një reagim të saj, Partia Socialiste thot se kur demokratët ishin në pushtet, ju bën ish-pronarëve atë që nuk mund t'ua kishte bërë asnjë pushtues i huaj. Televizioni Klan kontaktoi me gjyqtarin shqiptar të Strasburgut Ledi Bianku, por ai nuk pranoi të bëje asnjë koment mbi këtë çështje, duke u shprehur se reagimi që gjykata dha për televizionin Klan e sqaron në mënyrë shtëruese situatën. Kryeministri Edi Rama tha në një takim me operatorët turistik se ky ka qenë sezoni më i mirë turistik në vend. Ai ka vlerësuar rritjen e sigurisë në plazhe, pastërtinë dhe uljen e nivelit të zhurmave, ndërsa ka zbuluar se për të përballuar fluksin në dogana do të ketë bashkëpunim edhe me palën greke. Përveç se me qeverinë e Kosovës, qeveria shqiptare është duke diskutuar dhe me qeverinë greke për të patur pika të përbashkëta kontrolli në dogana. Kjo për të thjeshtëzuar dhe përshpejtuar procedurat. Duam të vendosim një pikë përbashkët kontrolli me Greqinë, për të lehtësuar shumë hyrjet dhe daljet, duhet vendosim një pikë përbashkët kontrolli me Kosovën. Kryeministri e vlerëson me nota maksimale sezonin turistik. Siguria, pastërtia, cilësia e shërbimit këtë vit, sipas tij, kanë qenë shumë më të larta se vitet e shkuara. Shifrat janë shumë domethënëse në këtë aspekt. Jemi në një moment kur turizmin po e shohim gjithmonë më shumë të na jap mbrapsh atë që duam prej tij. Atyre që ankohen se çmimet janë të larta, Rama ju kundërvë opinionet e turistëve të huaj që kanë pushuar në Shqipëri. Turistët e huaj vinë në Shqipëri dhe thonë Shqipëria është shumë e bukur, pushimet janë të lira dhe mikpritja është e jashtëzakonshme. Shqiptarët që komentojnë thonë Shqipëria është e shëmtuar, pushimet janë shumë të shtrenjta, të gjithë ata që shërbejnë janë për të vrarë. Tani, o turistët e huaj janë nën efektin e drogës që i kemi dhënë ne si qeveri dhe nuk din as ku kanë ardhur dhe as çfarë flasin, o pastaj ka një problem me vetë këta që komentojnë. Kryeministri dhe ministrat Klosi dhe Peleshi bashkëbiseduan në plazhin e Gjirit të Lalzit me të rinjtë angazhuar në projektin Smile Albania, një projekt që ata premtojnë se do të vijojë gjatë gjithë vitit. Puna që kemi bërë, krijimi i grupit tuaj të vazhdojë gjatë gjithë vitit, të jetë pjesë e operacioneve tona të edukimit mjedisor, krijimit një atmosfere tjetër në mjedis. Është një ndryshim i madh midis fytyrës secilit prej jush dhe portretit të një roje me barkun sikur ka brenda 3 koka të mijat që nuk të lëshon post morja starin e xhepit.
Në projektin Smile Albania u angazhuan 1000 të rinj, të cilët u vendosën në 9 pikat hyrëse kufitare për të mirëpritur, orientuar apo dhënë asistencë për turistët e huaj. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbarë shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbarë shqiptar më i ndjekur. Me 30 vota pro, 10 kundër dhe 2 abstenim, Komiteti për Liri Civile në Parlamentin Evropian ka votuar në favor të liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Eurodeputetja Tanja Fajon tha se qeveria e Prishtinës i ka përmbushur të gjitha kushtet e vëna nga Brukseli. Bashkimi Evropian hedh hapin e parë drejt heqjes së vizave për qytetarët kosovar. Komiteti për Lirit Civile në Parlamentin Evropian miratoi të njëjtën raportin e Komisionit Evropian të paraqitur më 18 korrik, ku thuaj se Kosova i kishte përmbushur kriteret për liberalizimin e vizave. Për raportuesen për Kosovën në Parlamentin Evropian Tanja Fajon, nuk ka më asnjë arsye që institucionet përgjegjëse të Unionit të pengojnë procesin e heqjes së vizave. Ata nuk kanë asnjë arsye që ta kundërshtojnë këtë, pasi Kosova ka plotësuar të gjitha kriteret. Ne po e bëjmë këtë hap për njerëzit e zakonshëm, për të rinjt, për ata që sot po shtërohen përpara konsullatave, sepse thjesht nuk mund të udhëtojnë në vendet europiane. Raporti miratuar me 30 vota pro, 10 kundër dhe 2 abstenime, i hap rrugën institucioneve kryesore, Parlamentit, Komisionit dhe Këshillit Evropian të ndërmarrin hapat e nevojshëm. Pritet që procesit përfundojë brenda një viti dhe qytetarët kosovar të lëvizin të lirë në vendet e BE-s. Optimizmin e shprehen në një reagim në Twitter edhe komisionerët Han dhe Avramopoulos. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj tha se në dialogun me Serbinë nuk do të diskutohet çështja e rishikimit të kufive. Këtë ai konfirmoi pas një takimi që pati paraditën e sotme me presidentin e vendit Hashim Thaçi dhe kreun e kuvendit Kadri Veseli. Rishikimi i kufive nuk do të shtrohet për diskutim në dialogun e Brukselit mes Prishtinës dhe Beogradit. Këtë e konfirmoi kryeministri kosovar Ramush Haradinaj pas takimit zhvilluar paradite me presidentin Hashim Thaçi dhe kreun e kuvendit Kadri Veseli. Procesi i dialogut nuk nënkupton diskutim të territorit, as të kufive të Kosovës. Presidenti shpreh pozicionin e tij se po nuk pranon të diskutojë territori i vendit. Haradinaj tha se një nga kushtet e dialogut me Serbinë që do të përcaktohen nga pala kosovare do të jetë njohja reciproke. Prej më shumë se një muaj ka shkaktuar debate në të dy vendet deklarata e presidentit kosovar Hashim Thaçi për korrigjim kufish dhe bashkangjitje në territorin e Kosovës, të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit. Deklarata u interpretua si shkëmbim territoresh mes Kosovës dhe Serbisë. Të mërkurën partitë opozitare në Kosovë dorëzuan kërkesën për seancë të jashtëzakonshme më 4 shtator për të votuar një rezolutë që ndalon presidentin Thaçi të shtrojë për diskutim rishikimin e kufive. Takimi i radhës në Bruksel mes presidentëve të Kosovës dhe Serbisë parashikohet zhvillohet më 7 shtator. Propozimi për ndarjen e Kosovës ndërkohë ka nxitur debate edhe në Beograd. Analistët thonë se gjithsesi Serbia do ta njohë Kosovën edhe nëse nuk shkohet në ndarje, ide e cila sipas tyre po mbështetet fuqishëm së fundmi edhe nga presidenti Aleksandar Vučić. Presidenti serb Aleksandar Vučić në fillim të shtatorit do të vizitojë serbët e Kosovës për të biseduar për zgjidhjen. Tani do të vi me idenë e tij për ndarjen. Në mesin e serbëve ka patur shumë kundërshtar të kësaj ideje. Serbia do ta njohë Kosovën dhe nëse nuk do të vi deri tek ndarja. Ekziston mesazhi nga Bashkësia Ndërkombëtare për njohjen e realitetit, që nga viti 1999 ekziston ideja për njohjen e Kosovës në kufit ekzistues. Bjellosh thot se plani megjithatë nuk është konkret, pasi duhet të jetë më i saktë. Një nga pyetjet që shtrohet është ndikimi i një vendimi të tillë. Kjo sigurisht do t'i leverdiste presidentit të serbëve të Bosnjës, Milorad Dodik, pasi do të hapte mundësinë e bashkimit të serbëve me Serbinë. Por ekziston një porosi nga Bashkësia Ndërkombëtare për respektimin e integritetit territorial të vendeve të Ballkanit. Ideja e ndarjes pati kundërshtime ndërkombëtare fillimisht, por edhe progres si e tillë pas takimeve të para. Gjithsesi, enigmë ende është se si do të duket ajo. Idro Seferi, TV Klan Beograd.
700 kg marijuan e nisur nga Shqipëria është kapur në brigjet italiane në një operacion të përbashkët të 2 policive. Në pranga kanë rënë 2 transportuesit e drogës. Policia italiane arrestoi 2 shqiptarë që transportonin me skaf 700 kg marijuan drejt Italisë. Shqiptarët arrestuar janë të moshave 22 dhe 30 vjeç. Forcat e Guardia di Finanzës italiane u vunë në ndjekje të skafit në afërsi të brigjeve të këtij vendi pas njoftimit të marrë nga policia e Vlorës. Siç bëhet e ditur në njoftimin për shtyp të policisë shqiptare, skafi me drogë ishte pikasur që të martën në ujërat shqiptare. Forcat tona detare i kishin ndjekur trafikantët, por e patën të pamundur të ndalonin skafin, që kishte kaluar në ujërat ndërkombëtare. Ekipet e Guardia di Finanzës finalizuan operacionin në një fshat pranë Otrantos në Itali, ku u bë arrestimi i skafistëve dhe sekuestrimi i sasisë së konsiderueshme të drogës. Dyshime ka se të arrestuarit janë pjesë e një rrjeti më të gjerë të narkotrafikut, ndaj edhe po punohet për zbulimin dhe kapjen e të tjerë bashkëpunëtorëve. Të dhënat e një ankete të kryer nga Komisioni Evropian tregojnë se gjysma e shqiptarëve nuk shkojnë në mënyrë periodike tek dentisti apo mjeku dhe sipas studimit kjo lidhet për arsye ekonomike, por edhe nga tradita. Rreth 40% e shqiptarëve nuk paraqiten tek mjeku, ndërsa gjysma e popullsisë nuk shkon fare te dentisti. Të dhënat e bëra publike nga anketa e cilësisë së jetës të kryer nga Komisioni Evropian e rendisin vendin ton të pari në rajon për numrin e lartë të njerëzve që nuk tregojnë kujdes për shëndetin e tyre. Kultura e shërbimit dentar në Shqipëri lën akoma shumë për dëshiruar. Faktori kryesor është faktori social dhe ekonomik dhe është ndarë në shtresa pjesa e interesit. Kuptohet ata që kanë mundësinë bëjnë kontrollin periodik, sa pjesa tjetër që vuan problemet e saj sociale kuptohet ajo lën shumë për dëshiruar. Kujdesi më të madh kuptohet e ka rinia, e cila kujdeset për anën estetik më së shumti. Sipas bluzave të bardha të sëmurët kronike janë ata që paraqiten më shpesh tek mjeku i familjes. Zakonisht më shpesh paraqiten sëmurët kronik, që vinë disa herë në muaj për shqetësimet që kanë. Hipertensioni, problemet kardiake që fillojnë gjithësimundshmëria IKK, fibrilacioni, diabet mellitus dhe diagnoza astmës bronkiale. Në anketën e cilësisë së jetës të kryer nga Komisioni Evropian, vendi ynë ka një diferencë të lartë të interesimit të shqiptarëve për kujdesin shëndetësor. E nëse në Maqedoni dhe Maltëzi rreth 25% e të pyeturve kanë kursyer për të shkuar tek mjeku, në vendin ton kjo shifër është dyfishme e lartë. Megjithatë, bluzat e bardha rekomandojnë një kontroll periodik në mënyrë që të shmangen komplikacionet, si ato orale edhe shëndetësore. Sipas shkencëtarëve britanik, avancimi i teknologjisë ka shtuar orët e punës për të gjithë. Ata sugjerojnë në një studim të tyre që dërgimi një emaili apo angazhimi me punë dhe çështje pune jashtë orarit zyrtar duhet llogaritet si orë pune. Përhapja në masë e smartphone-ve dhe laptopve, po ashtu edhe mundësit për të hyrë në internet kudo, po nashtojnë orët e punës pa e vënë re. Një studim i Universitetit West England të Bristolit arrin në përfundimin se edhe dërgimet e emaileve për çështje pune jashtë orarit zyrtar duhet të llogariten si orare pune. Detajet e studimit u publikuan nga media britanike BBC, ku konstatohet se mbi 54% e londinezëve që udhtojnë në metro, nga shtëpia në punë dhe anasjelltas, e shfrytëzonin Wi-Fi-n që ofrohet falas nga shërbimi i transportit publik për çështje që kishin të bënin me punën. Për studimin u analizuan të dhënat e përdorimit të internetit të mbi 5000 pasagjerëve. Rezultatet treguan se ata i kushtonin kohë përgatitjes së materialeve të punës, duke marrë nga koha e aktiviteteve të tjera të jetës së përditshme, si për shembull kujdesi për fëmijët apo aktivitetet e kohës së lirë. Studiuesit kërkojnë të bëhen studime të thelluara për efektin negativ në shëndet që mund të ketë angazhimin në çështjet e punës edhe jashtë orarit zyrtar. Shkolla Dora Distria është rikonstruktuar dhe është gati për nisjen e sezonit të ri shkollor, ndërkohë kreu i Bashkisë Rion Velia tha se do të hiqet mësimi me 2 turne. Përfundon rikonstruksioni i shkollës Dora Distria. Viti i ri shkollor do i gjejë nxënësit me ambiente më të mira dhe 12 klasa të reja. I pranishëm gjatë inspektimit të punimeve, kryebashkiaku Rion Velia i tha se fal zgjerimit të ambienteve, eliminohet mësimi me 2 turna. Vjen mirë që mbas 20 e ca vjetësh shkolla shpëton nga 2 turna. Kemi shtuar 12 klasa për shtuar një krah total i shkollës, është rikuperuar një pjesë e degraduar pas për aktivitetet terrene sportive, riparuar palestra. Velia i tha se fal investimeve në infrastrukturën arsimore për një pjesë të mirë të shkollave në Tiranë, nuk ka më arsye që të ketë mbi popullim. Kjo është një shkollë kryesisht për njësi numër 10, edhe për gjithë nxënësit e kësaj njësie. Nëse cilën për njësive po bëhen shkollat e reja,
ne rekomandojmë duke qenë se dhe portali po çon mësuesit më të mirë në shkollat e reja dhe në çdo vend vakant, dua të inkurajoj të gjithë prindrit që ta shfrytëzojnë këtë mundësi. Përveç shtimit të 12 klasave në shkollën Dora Distria është krijuar dhe një dhomë teknike që mundson sistemin e ri me ngroje qendrore. Futbollisti i kombëtares Eros Grezda është shumë pranë në kalimit të Glasgow Rangers. Një kundërshtar si Laçi nuk duhet nënvlerësuar sipas trajnerit të Skënderbeut Orges Shej, ndërkohë në ndeshjen që luhet të premten, tifozët nuk do të lejojnë të hyjnë në stadion. Në Venecia ka nisur edicioni i 75 i festivalit të filmit, në tapetin e kuq parakaluan yjet kinemas italiane dhe asaj botërore. Pritje si erdhi fundi, në Venecia filloi edicioni i 75 i festivalit më të vjetër të kinemas në botë. Tapeti i parë i kuq i këtij edicioni u shkel plot elegancë nga jo pak yje italian dhe ndërkombëtar. Festivali u hap me projeksionin e filmit First Man të regjisorit amerikan Damien Chazelle, ku roli kryesor në sagën biografike për Neil Armstrong, njeriu i parë që u ngjit në hënd, luhet nga aktori kanadez Ryan Gosling. Ndër të tjera, në ceremoninë e hapjes, u dha edhe çmimi Luani e Art për karrierën aktores britanike Vanessa Redgrave. Nata e dytë e festivalit do të vijojë me paraqitjen e 2 filmave të tjerë, Roma nga Alfonso Cuarón dhe Favorite nga Yorgos Lanthimos. Juria këtë vit do të kryesohet nga Guillermo del Toro, fituesi i Oscarit për regjinë më të mirë, për filmin The Shape of Water, i shoqëruar nga emra të njohur, përfshirë edhe skenaristin Paolo Genovese dhe aktorët Naomi Watts dhe Christoph Waltz. Detyra e jurisë do të jetë vlerësimi mes 21 filmave në garë, deri në dhënien e Luanit të Art për filmin më të mirë në natën e mbylljes më 8 shtator. Ka nisur regjistrimet e studentëve për vitin e ri akademik. Në Universitetin Epoka ka pasur fluks ditën e parë, por drejtuesit thonë se do të pranojnë vetëm 700 aplikantë. Maturantët e shpallur fitues nga plotësimi 25.000 formularëve kanë nisur regjistrimet në universitetet publike dhe private. Dita e parë e regjistrimeve ka sjellë fluks në sekretarinë e Universitetit Epoka. Rreth 2800 të rinj aplikuan për të ndjekur vitin akademik 2018-2019 në Universitetin Epoka, ndërsa më të mirët kanë marrë bursa studimi. Unë zgjodha degën informatik ekonomike. Kam fituar fal rankimit në universitet dhe pikëve që kam marrë në të maturës shtetërore, 75% të bursës. Epoka tani të ofron shumë mundësi të mira studimi, programe të ndryshme që janë shumë përfuara sot në tregun vendas dhe ndërkombëtar. Dega e informatikës ekonomike zhvillohet në gjuhën angleze. E mendoj se është një mundësi më e mirë për të studiuar në Universitetin Epoka. Kam menduar që të mbaroj të Universiteti Epoka dhe më pas për masterin kam menduar të vazhdoj jashtë. Rreth 700 maturantë do të pranohen për të ndjekur studimet e tyre në degët e inxhinierisë kompjuterike, tek ajo elektronike dhe komunikimi digital, inxhinieri ndërtimi, arkitektur, bank financë, administrim biznes, shkenca politike dhe drejtësi. Vendet bosh pas 48 orëve do të plotësohen nga raundi i dytë i regjistrimeve nga data 15 deri në 20 shtator. Këtu kemi përfunduar këtë edicion informativ. Faleminderit që na ndoqët.